Kryeministri italian Conte thot se kriza politike ka penguar reformat në Shqipëri dhe i kërkon opozitës të ulet në bisedime pa kushte, ndërsa Kryeministri Edi Rama gjatë vizitës zyrtare në Rom kërkoi nga Italia njohjen e sigurimeve shoqërore të emigrantëve për efekt pensioni. Por kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha thot se zgjidhja e krizës do të vijë nga zgjedhjet e parakohshme. Ai akuzoi sërish qeverinë se ka lënë vendin në baltë dhe shpreh se Shqipërisi duhet një qeveri që t'u kthejë shpresën qytetarëve. Importet e energjisë rrezikojnë të prekin buxhetin e shtetit. OSHE-ja pritet të aplikojë për një kredi me garanci të qeverisë për shkak të faturës së lartë të blerjes së energjisë, e cila nga janari sipas së thatësirës ka rritur në mbi 153 milion euro. 2 shqiptarë dhe një kroat u kapën me 104 kg kokainë në një operacion të policisë greke dhe zyrës së DEA-s amerikane në Athinë. Droga së bashku me mbi 800.000 euro kesh u gjet në shtëpinë e tyre në kryeqytetin grek. Pentagoni publikon pamjet filmike të operacionit forcave speciale amerikane që truan ekzekutimin e liderit të shtetit islamik al-Baghdadi. Filmimet tregojnë momentin e bombardimit të bazës së kryeterroristit dhe goditjen e rojeve të tij. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit konfirmon se ndeshja Shqipëri-Francë do të luhet më 17 nëntor në arenën kombëtare. Armand Duka pranon se FIFA ka bërë disa vërejtje të cilat po adresohen brenda afatit. Me mbrëma të gjithëve, mirë se vini në edicion informativ të orës 19:30 në Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore të ditës sotme. Kryeministri italian Giuseppe Conte i ka bërë apel klasës politike shqiptare që të zgjidhë krizën pasi ajo ka penguar ecurinë e reformave dhe i kërkoi opozitës që të ulet në bisedime dhe pa kushte. Ndërsa Kryeministri Edi Rama gjatë vizitës së tij zyrtare në Rom kërkoi nga qeveria italiane që të njohë kontributet shoqërore të emigrantëve shqiptar, kjo për efekt pensioni. Kryeministri italian Giuseppe Conte ripërsëriti sërish në krah të kryeministrit Edi Rama kësaj here nga Roma, rëndësinë që ka zgjidhja e krizës politike në Shqipëri. Gjatë konferencës për shtyp mes dy kryeministrave në mbyllje të vizitës zyrtare të Edi Ramës në Itali, Conte i jep mesazhe dhe opozitës. E inkurajova kryeministrin Rama për të zhbllokuar krizën politike që prej kohësh e ka penguar Shqipërinë, të vijojë me reformat, në mënyrë të veçantë reformën zgjedhore, edhe ftoi edhe partitë opozitare në Shqipëri të jenë të gatshme për të zgjidhur këtë krizë. Më lejoni të them pa kushte. Miratimin e reformës zgjedhore Conte e shet të lidhur me vendimarrjen e Këshillit Evropian në mbledhjen e radhës, ku do të ridiskutohet zgjerimi i Unionit. Dhe në këtë pikë ripërsërit mbështetjen që Italia i ka dhënë dhe do të jap vendit tonë për anëtarësimin në Bashkimin Evropian, mbështetje për të cilën ka marrë falënderimet e kryeministrit Rama. Mbetet aktuale zgjidhja e krizës politike dhe institucionale për të vijuar dhe kompletuar procesin reformator e për të patur të gjitha letrat në rregull në takimin e ardhshëm kur vendet anëtare të Këshillit Evropian do të shprehen sërish për zgjerimin e Unionit. Ajo që mund të garantoj është se Italia do të jetë në rreshtin e parë për të mbështetur këtë kërkesë në çdo mbledhje të Këshillit Evropian. Për reformën zgjedhore, të cilën dëshirojmë pa diskutim ta kryejm në marrëveshje me të gjitha forcat politike, por do ta përmbushim në Parlamentin e Shqipërisë. Në takimin mes dy kryeministrave është diskutuar dhe për luftën e përbashkët ndaj krimit të organizuar dhe trafiqeve të palishme. Mora nga kryeministri mbështetjen e plot për paketën e re antikrim dhe antikorrupsion që ne po përgatisim. Të tjera projekte që janë diskutuar në Rom janë dhe ato për ngritjen e një komisioni ekonomik bilateral të përhershëm mes dy vendeve, një marrëveshje për trajtimin e të burgosurve shqiptar, si dhe njoja e sigurimeve shoqërore të emigrantëve shqiptar në Itali. Meriton të çmohet dhe të futet në rrugën e zgjidhjeve çështja e sigurimeve shoqërore të kësaj mase të madhe kontributorësh në shtetin italian. Më vjen shumë mirë që bashkëpunimi i nisur në këtë drejtim është konfirmuar nga kryeministri. Çështja e diplomave dhe punësimit të të rinjve, siç u pohua nga dy krerët e qeverive, kanë marrë një vëmendje të shtuar në takimin e dytë brenda 2 javëve mes Edi Ramës dhe Giuseppe Contes. Dhe gjatë qëndrimit të tij në Itali, kryeministri Edi Rama ka marrë pjesë edhe në asamblenë e industrialistëve të detit. Gjatë fjalës së tij, kreu i qeverisë theksoi se italianët po investojnë gjithnjë më shumë në Shqipëri për shkak se taksat
janë shumë të ulta. Ai tha gjithashtu se në javët e ardhshme do të hapet një tender ndërkombëtar për aeroportin e Vlorës dhe njoftoi se shumë grupe italiane kanë shprehur interes për këtë projekt. Ajo ndalet edhe tek projektet detare duke thënë se Shqipëria po punon për të zgjeruar kapacitetet e porteve të saj. Si shembull, ai mori marrëveshjen e firmosur për ndërtimin e terminalit të parë modern për kroçerat. Kryeministri foli edhe për turizmin, ku theksoi se numri i qytetarëve italianë që vizitojnë vendin tonë është gjithnjë në rritje nga viti në vit. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, shesi zgjidhje të vetme të krizës në vend zgjedhjet e parakohshme. Gjatë një bashkëbisedimi me disa të rinj, ai ka akuzuar sërish qeverinë se ka lënë vendin në baltë dhe u shpreh se Shqipërisë duhet një qeveri që t'u kthejë shpresën qytetarëve. Është kusuri një qeverie që nuk ka lënë askënd më shumë në baltë se sa ju, rinin e këtij vendi. Në tërë dështimet e kësaj qeverie dhe këtij kryeministri, dështimi më i madh është dështimi me rinin. Ju do të jeni bashkëudhëtar në rrugtimin ton, së pari drejt zgjedhjeve dhe një qeverie të dalë nga vota e qytetarëve në bërjen realitet të çdo zotimi, dhe zotimi ynë kryesor është ta kthejmë shpresën në Shqipëri. Ndihmës sekretari amerikan i shtetit Philip Riker ka lëshuar kritika të forta ndaj liderëve të Bashkimit Evropian që ishin kundër hapjes negociatave për antarësim për Tiranën dhe për Shkupin. Ai tha se të tillë udhëheqës kanë një mentalitet të prapambetur dhe pikpamje të shekullit 19. Për Shtetet e Bashkuara është zhgënjyes fakti që Këshilli Evropian nuk mundi të hapë negociatat e antarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Këtë qëndrim të Washingtonit e bëri të qartë ndihmës sekretari amerikan i shtetit Philip Riker në një intervistë për Radion Europa e Lirë. Ne u zhgënjyem. Sekretari Pompeo këtë e bëri të qartë që Këshilli nuk mundi të ecë përpara me nisjen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Perspektiva europiane, ideja që njerëzit e këtyre vendeve duan të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian, ka qenë përbërës kyçi i politikës tonë të jashtme. Madje Riker i konsideron të prapambetur në mentalitet ata liderë europian që nuk pranuan hapjen e negociatave. Ne nuk jemi antar të Bashkimit Evropian, por e kemi mbështetur këtë ide. Ndaj dhe programet tona të ndihmës, diplomacia jonë kanë mbështetur reformat që këto vende kanë ndërmarrë për të ecur përpara në këtë drejtim. Besojmë se kjo është në interesin më të mirë të vendeve të rajonit, por edhe të Evropës. Ndaj është zhgënjyese të shohim disa lider me pikpamje të shekullit të 19 për rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ndihmës sekretari amerikan i shtetit ndodhet në Prag ku merr pjesë në një forum për politikat europiane dhe NATO-n. Një tjetër mesazh në mbështetje të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut ka dhënë në Shkup zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit, njëkohësisht i dërguar i posaçëm për Ballkanin Perëndimor, Matthew Palmer. Do ndjekim në vijim kronikën e përgatitur nga kolegët e Klan Maqedonisë. Gjatë 3 ditëve të kaluara në Shkup, përveç takimeve me krerët shtetëror dhe liderët e partive politike në Maqedoninë e Veriut, Palmer ka theksuar se ka këmbyer mendime edhe me ambasadorët e 10 vendeve të Europës juglindore. Në deklaratën pas takimit me kryeministrin Zaev, ai ka theksuar se SBA, pavarësisht zhvillimeve në Bruksel, mbeten të përkushtuar për integrimin e rajonit në strukturat europiane. Mezi presim që ky vend të bëhet antare e 30 e NATO-s, riafirmuam përkrahjen amerikane për integrimin dhe perspektivën evropiane të Maqedonisë së Veriut dhe rajonit. Lidhur me stabilitetin e Ballkanit, Palmer ka përmendur se Washingtoni edhe më tej angazhohet për zbatimin e marrëveshjes së Prespës, që sipas autoriteteve të Shkupit në disa dispozita është cënuar për shkak të jos franceze në samitin e Brukselit. Në Shkupi jemi takuar me ambasadorët e gjithë rajonit të Ballkanit për të diskutuar për një spektër të çështjeve rajonale. Ishte një mundësi e mirë për të këmbyer mendime, mezi pres të kthehemi dhe të vazhdojmë konsultimet me miqtanë në Shkup. Nga kabineti i kryeministrit njoftojnë se Zoran Zaevi ka falënderuar diplomatin Palmer për ratifikimin në Senat të protokollit për aderimin e Maqedonisë së Veriut në NATO. Siç thuhet, vendi edhe më tej do të angazhohet në përmbushjen e reformave dhe të kultivojë marrëdhënie të mira ndëretnike dhe ndërfqinjësore.
Partia Demokratike ka akuzuar sërish kryeministrin Edi Rama se është duke mbrojtur kryebashkiakun e Vorës, si pasaj Agim Kajmaku duhet të ishte shkarkuar sapo prokuroria konfirmoi se kishte shkelur ligjin e dekriminalizimit. Një ditë përpara se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të vendosë për mandatin e kryetarit të Bashkisë së Vorës Agim Kajmaku, Partia Demokratike thotë se ai duhet të ishte shkarkuar menjëherë nga kryeministri Rama, sapo prokuroria verifikoi zyrtarisht se ai ka shkelur ligjin e dekriminalizimit. Duke mbajtur në detyrë një funksionar të lartë publik që shkel ligjin, që kryen vepra të rënda penale dhe mashtron qytetarët, Edi Rama tregon se antiligji është modeli i tij i qeverisjes. Për demokratët kjo qeveri nuk është e angazhuar për plotësimin e kushteve të Bundestagut. Duke kandiduar persona me të kaluar kriminale, si në Shkodër, Vorë apo Vallën e Dejës, Edi Rama dëshmon se nuk ka ndërmend të marrë seriozisht plotësimin e 9 kushteve të Bundestagut, që është e vetmja rrugë për të hapur derën e mbyllur të Europës për të 4. herë radhazi. Sipas organit të akuzës, kryebashkiaku i zgjedhur në 30 qershor në Vorë është subjekt i ligjit pasi në formularin e vet deklarimit nuk ka përmendur ndalimin në Greqi në vitin 2003 me para të falsifikuara. Vet Kajmaku i ka dërguar një letër KQ-s ku shprehet se nuk ka qenë në dieni të procesit të zhvilluar në mungesë të tij në Greqi. Ka kaluar me debate të forta mbledhja e drejtuesve të Partisë Socialiste në qytetin e Shkodrës, ka këzhvëshkrirja e strukturave drejtuese aty dhe zëvendësimi drejtorëve të dorëhequr pas urdhrit të dhënë nga në kryeministri Edi Rama. Shkrirja e strukturave drejtuese të Partisë Socialiste në Bashkinë e Shkodrës me urdhër të kryeministrit Rama pas zgjedhjeve të 30 qershorit, si dhe dorëheqja e Valdrin Pjetrit, e ka kthyer këtë bashki në një nga më problematiket për socialistët. Procesi zgjedhor ku është përfshirë Partia Socialiste e ka ndezur edhe më shumë debatin e brendshëm. Në mbledhjen që koordinatorët e caktuar nga kryesia kanë zhvilluar të mërkurën, nuk kanë munguar debatet e forta. Kjo është pohuar dhe nga Erben Pëllumbi, i deleguar së bashku me Musa Ulqinin, Senida Mesin dhe Luana Harushën për qarkun e Shkodrës. Riorganizimet në mënyrë krejtësisht natyrale që shoqërojnë edhe me çik debate për këtë punë bëhen. Po tjetë se gjërat kishin vajtur vaj, nuk kishim pse të bënim një riorganizim. Debatet e brendshme kanë ndikuar dhe në zvarritjen e procesit të përzgjedhjes së drejtorëve të rinj rajonal, të dorëhequr në masë me kërkesë të kryeministrit Rama. Nuk është një proces i lehtë, por nuk përjashtohet mundësitë që individ caktuar të kenë edhe qefmbetje personale. Sa i takon zgjedhjes së kryetarit Bashkisë së Shkodrës, Pëllumbi thotë se ajo është në dorën e kreut të shtetit, i cili duhet të dekretojë një datë për zgjedhjet e pjesshme. Situata në Bashkinë Shkodër duhet marrë një zgjidhje nëpërmjet presidentit të Republikës. Mundësi tjetër nuk ka. Të premten, deputetët, koordinatorët dhe kryebashkiakët që përfshihen në grupin e rajonit të Veriut do të zhvillojnë një mbledhje në Selin Roz, të thirrur nga kryeministri pikërisht për të diskutuar shqetësimet për qarkun e Shkodrës. Nevojat për importim të energjisë elektrike mundet që të prekin edhe buxhetin e shtetit. Deri tani fatura e energjisë importuar nga ana e OSHE-s ka vlerën e 153 milion eurove vetëm për këtë vit. Përveç goditjes së dhënë tashmë nga ngadalësimin e rritjes së prodhimit të brendshëm kombëtar, situata e rëndë e prodhimit të energjisë elektrike rrezikon të prekë edhe buxhetin e shtetit. Burime për televizionin Klan bëjnë me dije se fatura e lartë e importeve të kompanisë së shpërndarjes së energjisë mund ta detyrojë ato për aplikimin e një kredie financiare, duke bërë që garant të dalë qeveria e si pasojë garancia të kontabilizohet si borxh duke rritur nivelin e tij për këtë vit. Deri tani prodhimi i energjisë nga korporata elektroenergjitike ka arritur në 2133 gigavator, duke arritur një shifër më të ulët edhe se viti 2004 dhe 2007, kur kriza energjitike goditi vendin. Në pamundësi për të realizuar furnizimin, operatori i shpërndarjes energjisë ka blerë energji në treg të lirë dhe import për gjatë të gjithë muajve të vitit, duke bërë që fatura në fund të tetorit të arrijë në 135.6 milion euro. Së fundi OSHE ka nisur një tjetër kërkesë për blerje të energjisë elektrike për muajin nëntor, për një sasi që arrin shifrën e 18 milion eurove, duke bërë që në 11 muaj importet arrin në 153.6 milion euro. Çmimi i energjisë së importit është rritur ndjeshëm në fund të këtij viti, ku në 2 prokurimet e fundit OSHE ka arritur që të blejë 1 megavator për një çmim mesatar prej 75 eurosh. Niveli i ujit në hidrocentralin e Vjerzës ka arritur në 274.2 metra, duke ulur me 4 metra krahasuar me shtatorin. E vetmja shpresë për kompanitë të këtij sektori është që në 2 muajt e fundit të vitit të ketë shtim të rreshjeve. Bizneset në vend kanë ngritur shqetësimin se dyfishimi i gjobave për ata që nuk lëshojnë kuponat tatimor rrezikojnë që t'i çojë ato drejt falimentimit.
Për hir të vërtetës ne prisnim një paketë të thelluar. Por edhe pse nuk e kanë marrë në dorë ligjin e ri fiskal, shoqatat e biznesit kërkojnë që për vitin 2020 qeveria të mbajë 2 premtime të cilat i ka patur në program: zbutjen e tatimit mbi pagat e larta dhe stimulimin e bujqësisë dhe agroindustrisë. Për të gjitha palët, paketa fiskale duhet të rikthejë rimbursimin e tatimit mbi vlerën e shtuar te fermeri. Nëse ne vazhdojmë ta shohim tatimin mbi të ardhurat personale apo mbi pagat si të vetmin burim për buxhetin e shtetit, ne nuk bëjmë gjë tjetër vetë se gabojmë. Rakordimi i TVSH-s 6% në shitje, 6% në rimbursim, ose 20% në shitje, 20% në rimbursim. Ky është thelbi i kërkesave tona. As nuk po punon me skemat e rimbursimit duke qenë në nivelet me Maqedoninë dhe Kosovën, një premtim elektoral. Këshilli i Agrobiznesit kërkon që të mbahet edhe premtimi për heqjen e taksave të nafta që përdoret në sektorin bujqësor. Çmimi i lartë i saj bën që produktet vendase të jenë më pak të konkurrueshme në treg, thot Agim Rapaj. Nëse ne do të bëjmë mini Schengenin, ne nuk mund të konkurrojmë në një treg të lirë ku çmimet e naftës janë më të mëdha në rajon. Bizneset thonë se asnjë nga kërkesat e tyre drejtuar Ministrisë së Financave nuk është marrë parasysh, ndërsa shprehin shqetësim se rritja e nivelit të gjobave për moslëshim të kuponit tatimor mund të çojë bizneset e vogla drejt mbylljes ose mund të rritë korrupsionin. 1.000 lekë për biznesin e vogël e ekzekutueshme në moment që kapet. Për vitin e ardhshëm, Ministria e Financave ka vendosur të stimulojë industrinë automotive, duke ulur në 5% tatimin mbi fitimin për këtë sektor, ndërsa ka çuar në 5 vjet mbartjen e humbjeve për sipërmarrësit që investojnë mbi $10 milion. Stimulim fiskal do të marrë dhe biznesi që sponsorizon aktivitetet sportive, ndërsa dyfishohen gjobat për moslëshim të kuponit tatimor. $104 kilogram kokain janë sekuestruar gjatë një operacionit të policisë së Athinës në bashkëpunim me DEA-n amerikane. Policia greke ka sekuestruar 105 kg kokain dhe më shumë se €700.000. Në pranga kanë rënë 2 shtetas shqiptar dhe 1 kroat, emrat e të cilëve nuk bëhen të ditur. Operacioni i forcave të policisë u krye paralelisht në 2 banesa në zonat e Agios Dimitros dhe Iliupolis të Athinës. Si shihet edhe nga pamjet, lënda narkotike ishte e fshehur në një sobë elektrike në disa enë të mbushura me rër. 2 shqiptarët dhe shteta si kroat arrestuar dyshohet se janë pjesë e një grupi ndërkombëtar të trafikut të drogës. Aksioni i policisë u përshëndet edhe nga ministri i mbrojtjes së qytetarit Mihalis Krisoidis. Ai ka postuar një video të shkurtër të operacionit ku falenderon forcat e policisë për këtë arritje. Flasim tani për një aksident të rënd i cili ka ndodhur mëngjesin e sotëm në Lezhë pranë vendit të quajtur kryqëzimi i Shënkollit, një automjet që drejtohej nga një 32 vjeçar nga Kurbini ka përplasur një person që udhëtonte me motor, i cili ka gjetur vdekjen. Viktima është Tom Deda, 55 vjeç, banues në Gryk Lumit të Lezhës. Drejtuesi i automjetit u shoqërua në polici deri në zbardhjen e ngjarjes. Ky kryqëzim është një njollë e zezë për qarkullimin rrugor, pasi aksidentet aty janë të shpeshta. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të flasim tani për certifikimin e zgjedhjeve në Kosovë, proces i cili mund të zvarritet deri në dhjetor për shkak të ankesave nga ana e partive politike, por dhe vendimit për rinumërimin e votave të vonuara të diasporës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të zbatoj vendimin e Gjykatës Supreme që të numërohen votat e diasporës të zgjedhjeve të 6 tetorit të ardhura me vonesë. Ne jemi obliguar që ti numërojmë flet votimet e votuesve jashtë Kosovës. Por pati ankesa nga anëtarët e KQZ-s, duke e quajtur këtë vendim të Supremës si precedent të keq. Ndoshta do të më kërkuar edhe interpretim të ligjit të zgjedhjeve përgjithshme dhe në gjykatën kushtetuese, sepse faktikisht po ndryshon ligji me vendime gjyqësore. Është një vendim i cili është në kundërshtim me ligjen special
Ç'është zgjedhja? Një ditë më parë Gjykata Supreme ka miratuar si të bazuar ankesën e lëvizjes vetëvendosje që të ndryshohet vendimi i panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, me të cilin ndalohej numërimi i 4.631 zarfeve me vota të ardhura nga jashtë Kosovës. Ndryshe, kryetaria e KQZ-s Valdeti Daka nuk ka përjashtuar mundësinë që certifikimi i rezultatit të zgjedhjeve të 6 tetorit të ndodhë në muajin dhjetor. Vlerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Pentagoni ka publikuar pamjet e operacionit i cili u zhvillua në datën 26 tetor ku mbeti i vrarë kreu i shtetit islamik ISIS al-Baghdadi. Pentagoni ka publikuar këto pamje të operacionit të 26 shtatorit në fshatin Barisha në veri të Siris, ku ekzekutua kreu i shtetit islamik Abu Bakr al-Baghdadi. Në xhirimet e kryera nga helikopterët e ushtrisë amerikane tregohen goditjet me bomba ndaj disa xhihadistëve, të cilët kishin rrethuar shtëpinë ku fshihej al-Baghdadi dhe qellonin me armë në ajër. Aty shfaqet edhe momenti kur hidhet një bombë e madhe që shkatron krejtësisht banesën ku ndodhej tuneli në të cilin kalifi i terrorit u vethodh në erë. Për momentet e fundit të al-Baghdadit, mund t'ju them se vdiq në një vrim bashkë me 2 fëmijë të tij, pasi hodhi veten në erë. Mund ta merrni me mend se çfarë njeriu ishte ai, bazuar në këto veprime. Numri personave të vrarë në atë operacion është i madh sipas autoriteteve amerikane, por ishte e pamundur të përcaktojë sakt për shkak të shkatërimeve nga luftimet. Mediat ndërkombëtare shkruajnë se xhihadistët kanë zgjedhur kreun e tyre të ri me pseudonimin Abu Ibrahim al-Quraishi, i cili përmes një mesazhi zanor paralajmëron hakmarrje për vrasjen e al-Baghdadit. Ndërsa autoritetet meksikane kanë publikuar pamjet e tentativës pak ditëve më parë për të arrestuar djalin e bosit meksikan të drogës El Chapo. Autoritetet meksikane publikuan këtë video që tregon momentet kur efektivet e policisë ushtarake ndërhyjnë në një banesë për të arrestuar Ovidio Guzmanin, djalin e El Chapos, kreu të kartelit famkeq të drogës të Sinaloas. Drejtuesi i operacionit u bën thirrje vazhdimisht që të qëndrojnë të qetë njerëzve të Guzmanit që e shoqërojnë të shqetësuar. Operacioni mban datën 17 tetor, por policia ushtarake nuk arriti ta finalizojë. Ata u detyruan ta lënë të lirë pasi zonën e rrethuan qindra pjesëtar të armatosur të karteleve të tij. Në video dëgjohen edhe të shtënat me armë prej tyre. I vënë përballë kritikave nga opinioni publik, presidenti meksikan justifikoi vendimin për lirimin e Guzmanit. Vepruam në mënyrën më të drejtë për të shpëtuar jetët e të tjerëve. Do të duheshin deri 3000 forca në atë moment mitraloz helikopter për të ndërhyrë. Por më tepër na kërcënuan se do të vrisnin civil si hakmarrje. I zgjedhur president një vit më parë, López Obrador i ka shpallur luftë karteleve të drogës, por që deri më tani ka dështuar në uljen e numrit të vrasjeve. Preç Zogaj duket se nuk e lë pas dore letërsinë. Anjeza nuk u zgjua është romani i tij më i fundit. Në qendër të këtij libri është një histori dashurie. Anjeza nuk u zgjua, kështu e ka titulluar romanin e tij Preç Zogaj, ngjarje të vendosura në vitet 80. Një histori dashurie dhe dramë mes dy të rinjve, Anjezës dhe Davidit. Autori thot se ky roman voluminoz do t'ju mbajë mbërthyer dhe do të tregoj se ndonjëherë kemi vetëm një shans në jetë. Është një histori dashurie midis Anjezës, që është personazhi kryesor i librit, dhe Davidit, që thyhet në kontaktin me një realitet i cili ofron pak shanse. Është një roman në cilin kam dashur të tregoj dramën e shansit të vetëm. Zogaj vjen me një rrëfim ndryshe këtë herë. Jam përpjekur që të thyej disa tabu që ekzistojnë dhe në letërsinë shqipe në lidhje me marrëdhëniet e dashurisë dhe me erotikën. Kurreshtja për romanin Anjeza nuk u zgjua, nisi që në momentin e prezantimit. Politikan, artist, autor dhe kritik të pranishëm në promovimin e librit, të ngacmuar nga rrëfimi i autorit, e bën menjëherë këtë roman pjesë të bibliotekës së tyre. Edhe Tirana tashmë duket se ka kthyer në një traditë festën e Halloweenit, nuk kanë munguar aktivitetet, por mbi të gjitha edhe kostumet në për shkollat ndryshme. Step right up.
Është Halloween. Të maskuar frikshëm, të parë që i gëzojnë festës së ringjalljes së shpirtrave janë fëmijët. Pas veshjeve që i ngjasojnë personazheve, ndihet gara për kostumin dhe maskën më të bukur. Unë jam një shtrike ke qyqit me rë të gjithë. Jam një personazh nga e premtja e 13. Gruaja e Drakules. Një njeriu që shef shumë televizor. Përgatitjet për këtë fest i kanë nisur që herët. Nuk ndodh shpesh që t'jesh mes 5 vajzave djallëzore, megjithatë në festën e Halloweenit gjithçka mund të ndodhë. Ju e festoni çdo vit? Po, çdo vit. Sa kohë keni që e keni menduar këtë veshje? Ne kemi që në shtator. Atmosfera e Halloweenit ndihet në shumë lokale të kryeqytetit. Për më të rriturit, festa pagane me origjinë nga Irlanda kulmon rreth mesnatës së 31 tetorit. Dhe ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, qëndroni më tej me transmetimet tona këtu në Klan.